Mirë, një video emocionuese, në fakt një video që përcjell dritë dhe shpresë, do thoshim ne në studio, ne jemi njohur në fakt në 75 edhe me historinë e Belkisës dhe shumë fëmijëve me sindromën Down, sigurisht dhe punën së pareshtur që kanë bërë prindrit në këtë rast shoqëruar nga strukturat me të cilat ne po jemi më mirë edhe sot. Po për diskutuar për këtë mbrëmje gala e cila ka në fokus bamirësinë dhe është në kuadër të dy datave shumë të rëndësishme, datës 21 mars që është data ndërkombëtare e sindromës Down dhe datës 2 prill që është data ndërkombëtare e autizmit. Jemi në studio me zonjën Emanuel Lezaimi, e cila është themeluese e fondacionit Down Syndrome Albania. Është kënaqësi të jemi së bashku tash. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, shumë faleminderit për ftesën, kënaqësi. U ndalëm tek rasti i Belkisës, por ne u njohëm me emocionet e shumë prindërve që kanë bërë një punë të pareshtur në këtë rast mbështetur edhe nga profesionistë. Pse është kaq shumë e rëndësishme kjo natë bamirësie? Atëherë, fondacioni Down Syndrome Albania ekziston prej 10 vitesh tashmë, si rrjedhoje nevojës për t'i pasur këto shërbime. Ka kaluar një dekadë që fëmijët, ata që kanë qenë në fillim si Belkisa, kanë marrë shërbim dhe kanë pas një impakt, ky shërbim ka një impakt shumë të rëndësishëm në jetën e tyre. Mirë po, fondacioni për shumicën e prindërve, janë rreth 70 fëmijë në vit që marrin shërbim në fondacion, dhe jo vetëm fëmijë me sindromën Down, por dhe fëmijë në spektër të autizmit, fëmijë me diagnoza të tjera, pra sindroma të tjera të rralla, apo fëmijë që kanë çrregullime të folurit, si rrjedhoje humbjes së dëgjimit dhe janë me aparate. Jo të gjithë kanë mundësi për të paguar shërbimin dhe fondacioni njihet për të hapur dyert për ato familje që nuk janë në gjendje ekonomike për të përballuar çmimet e terapive. Pse është e rëndësishme? Sepse ne jemi një fondacion i cili jeton fal projekteve dhe mbështetjes së komunitetit. Kemi jetur shumë mirë, kemi qenë gjithmonë në rritje dhe në numër të fëmijëve që i kemi shërbyer, mirë po komuniteti donatorëve, këtyre donatorëve të huaj që ju mund t'i keni dëgjuar, në Shqipëri është kurrë, sepse Shqipëria nuk futet më tek vendet që e varfra dhe supozohet edhe nga ana legjislacionit. Të keni një mbështetje tashmë shtetërore, po, supozohet. Po, mirë po kjo gjë nuk ndodh, kështu që ne vazhdojmë dhe mbetemi në kuadër të ndihmës. Dhe viti 2025, viti që vjen, paraqitet pak sfidues për të vazhduar, le të themi, ofrimin e shërbimeve, nëse vërtet ne nuk punojmë fort dhe nuk arrim mbështetje këtë vit. Ndaj dhe kjo mbrëmje gala bamirësie që organizohet në 6 prill, ka për synim që përmes argëtimit ne të ndihmojmë le të themi fondacionin që më pas të mund të arritë të ofrojë shërbime terapeutike Emanuela, për vitin e ardhshëm. Deri ku shkon fondacioni në Shqipëri? Është i lokalizuar në Tiranë për t'u ardhur në ndihmë edhe gjithë atyre prindër të cilët pjesë e familjes së tyre kanë fëmijë me spektrin autik apo me sindromën Down, po, apo shkon për te territorit të Tiranës? Atëre ne shërbimin... Sepse që këtu po, nisin sfidat po, ekonomike, pra po, dikush që jeton në shumë në jug të Shqipëris apo në veri të Shqipëris, nuk vjen dot çdo ditë mbasën në Tiranë, për këtë arsye, për shkak të... Ju keni të drejtë dhaq më tepër që shërbimet edhe nga qendra të tjera, por edhe nëse ka disa shërbime tashmë nga bashkia Tiranë, do të thënë Tirana ka më shumë mundësi, ndërsa në porrethe bëhet më e vështirë. Fatkeqësisht dhe ne shërbimet i ofrojmë, mundemi t'i ofrojmë vetëm në Tiranë. Mirë po, janë qytetet e afërta, si për shembull ne kemi nga Durrësi, Elbasani, nga Gramshi, që vinë, pra po them për shërbimin që duhet vinë të marrin terapinë fizike, terapinë logopedisë, terapinë ABA, pra për të ardhur për ta marrë 3-4 herë në javë, më larg se nga këto qytete është pak e vështirë. Por ne ndihmojmë duke ardhur prindit, duke bërë si fillim, duke marrë shërbimin e vlerësimit, pra vlerësohet zhvillimi i fëmijës, bëhet një program, le të themi, ndërhyrjes dhe pastaj mund të ndiqet me orientimin ton edhe nga familja, le të themi, ose për shembull ndihmojmë në bashkëpunim dhe në orientim me mësuesit kur fëmijët janë në shkolla. Por si bazë, si shërbim terapeutik, dhe këtu po flas, ne aktualisht japim shërbim terapeutik për fëmijët e moshave 0-13 vjeç. Siç e dëgjuat nga video, disa prindër kërkojnë kthimin e shërbimit të autonomisë sociale. Një shërbim që ka qenë për fëmijë mbi moshën 13 vjeç deri 25 vjeç, që kishte të bënte me
si të mësohemi, të jemi të parvarur në shoqëri, në komunitet, duke përdorur autobusin, duke ditur si të bëjmë pazare, duke njohur paran, të njohim adresat, të dim të kërkojmë dim. Ky është një shërbim që ka qenë në kuadër të një projekti, pasi është një shërbim i kushtueshëm. Pra, neve mundohemi të mbajmë këto shërbime pas që i përmenda më parë, logopedia etj. Po për shërbime të tjera, dhe këtu më lejoni të ndalim dhe tek një shërbim që është mungesë e madhe në të gjitha strukturat shtetërore, po dhe nga vetë organizatat. Tani ne prindrit rritemi, plakemi, ndërkohë që fëmijët, frika më e madhe e prindërve që kanë fëmijë me aftësi të kufizuar, sidomos intelektuale, po edhe fizike, është çfarë ndodh me fëmijët tan kur ne nuk jetojmë. Ju duhet ta keni dëgjuar shumë ndoshta në këtë studio. Tani edhe emigracioni ju e keni parë që ka bërë të vetëm, pra motrat dhe vëllezërit kanë lëvizur. Është e nevojshme që këta persona me aftësi të kufizuara që janë të një moshe të caktuar dhe prindrit janë moshuar, nuk kanë mundësi në mungesë dhe të një asistenti personal që mund të japë shërbim në komunitet, trokasin derën për të thënë ku mund të qojmë, sepse për shumë në aftësi në kufizuar intelektuale dhe në sindromën Down, bas moshës 20, 25, 50 vjeç, mund të filloj dhe dementja, Alzheimer, që si mund të njini ju ndryshe, apo dhe ka një regres të aftësive kognitive. Në munges të shërbimeve, pra neve idealisht do donim që të kishim mundësi të kishim të gjitha llojet e shërbimeve. Mundohemi advokojmë në shtetë, sepse kjo është një detyrë e pushtetit vendor në fakt për t'i pasur këto shërbime. Dje me stafin tim po flisnim edhe për ëndra, për shembull, një ambient sensorial dhe rekreacional, që nuk është një terapi, le të themi, si që jemi mësuar terapia tipike, po do ishte një hapësirë. Po këtu flitet për ëndra, pastaj ndërkohë që neve mundohemi për... Ishini të largëta këto ëndra për të realizuar paktën si kjo e fundit po dhe si kjo e fundit po dhe për shërbime le të themi ditore të stërgjatura apo për shërbime të jetesës së pavarur. Ne kemi organizata partnere këtu të tjera, organizata prindërore të tjera si Help the Life Association që kanë hapur qendrën e shërbimit të banesës, pra të shërbimit të një jetese të pavarur dhe kanë mbyllur pastaj për mungesë të fondeve. Të fondeve dhe të mbështetjes së bashkisë. Manuela, e sillim edhe një herë vëmendjen tek mbrëmje e lartë. Kjo natë bamirësie e cila vërtet mund të japi një ndikim shumë të mirë në punën që ju po bëni. Çfarë prisni të arrini dhe kujt i drejtoheni? Atëherë, si mund të bëhet pjesë kushdo? Po, tani ne aty mund të bëhet pjesë gjithkush, edhe juve mund të bëni pjesë nëse arrini do të blini biletën. Do me thëmë, biletat kushtojnë pak, nuk janë diçka... Pra është një mbrëmje gala bamirësie që ofron një ushqim në një hotel, do me thëmë që ka sy edhe është qëndër në këtë vënd. Pastaj programi artistik, gjithashtu ofron artistë si kemi programi, pjesë e pare programit është programi lirik me... me zo sopranon Flaka Goranci, që është nga Kosova, por jeton në Vjenë. Kemi maestro Jozef Pietrin, i cili të gjithë pjesët e programit do t'i kompozoj, dhe aji është me banim mes Italis dhe Austris, pra kemi artist nga diaspora, dhe nga këtu kemi bariton Armando Likaj, që është pjesë edhe tek teatri, operas dhe baletit. Kjo është pjesa e parë, në me thënë programi lirik, pak i ndjeshëm, me repertor lirik, lirik, du me thënë, në këtë rast. Pastaj kalojmë tek shumë të dashur për publikun, Venerën edhe Lindi Islamin. Tani nuk di duhet jam baj Venerës bjemrin akoma, apo me që u martua. Dhe pra është një program që njës nga ora 6 dhe zgjatë të ri mesnata, apo nëse shkon mirë, kemi dhe DJ-in. Pra unë duaj që njerëzit të vinë të argëtohen, ndërkohë që kanë, pra të kontribojnë ndërkohë dhe që argëtohen. Duaj që të jetë një vit i parë, ne kemi bërë më për para me... Dje pas zoti Bujar Nishani, presidenti ynë, me zonjën e parë në 2015 kanë bërë një mbrëmje bamirësie. Mirë, po nën angazhimin e tyre ishte më e lehtë. Këtë herë duke që duhet të bëjmë, kemi nevojë për promovim, që t'i kemi, fokusin e kemi të individ që kanë dëshirë dhe mundësi për të kontribuar, po dhe tek biznese që mund të blejnë, apo tek korporata që mund të blejnë, le të themi një tavolinë për të argëtuar stafin e tyre. Kemi bërë ftesë, kemi bërë, kanë
po ecin, domethënë, por ndoshta jemi edhe që i lejmë pak në moment fundit. Biletat janë në shitje deri në datë 2 prill dhe në fakt dje i kemi ulur dhe çmimet e biletave, kështu që uroj që tashmë mos ketë, domethënë, arsye për të mos u bërë pjesë. Ky do ishte një fond i rëndësishëm bashkë me gjithë aktivitetet e tjera. Ju na keni promovuar për shembull, ne bëjmë edhe në maratonën e Tiranës, shumë 300 ngarues, më shumë se 300 ngarues. Pra, vazhdimisht kemi këto kartolinat në fund vit që përsëri i blejnë bizneset. Kemi çorapet e 21 marsi që dhe ato për afër ndërgjegjësimit, po edhe për mënyra të vogla. Pra diku diçka shumë e përballueshme nga çdo qytetar. Kjo është një mbrëmje gala bamirësie me një program të dedikuar, le të themi, për një target që ka mundësi, dhe ndoshta s'ka dhuruar asnjëherë gjatë vitit, edhe ja kjo është mundësia e qartë, për ta marrë gjithë informacionin ku mund të shkojmë për të bërë pjesë në faqen e fondacionit Down Syndrome Albania, www.dsalbania.org. biletat shiten online ose për bizneset duke na shkruar në info@dsalbania.org. jemi në media sociale gjithkund, kështu që jemi shumë kollaj për të gjendur për ata që janë të interesuar, përveç se ta blejnë online, për të na kontaktuar neve për më shumë informacion. Emanuela, sukses dhe shumë. Urojmë faleminderit juve për mundësinë. Sa më shumë fondet dhe të ketë sa më shumë pjesëmarrje pikërisht për këto kaza që ne sot umblotën të ditë. Shumë faleminderit dhe faleminderit Vision Plus që e kemi partner për vitin. Faleminderit gjithmonë për kohën dhe punën që ju bëni. Ndërkohë, shkëputemi dhe rikthehemi pas pak, do flasim për shëndet.